Në rrugën e fshatit Roms të Malakastrës ka më shumë se 30 vite që nuk është investuar. Që rruga 30 vjetë, që është e përshu, një i nuk e do. Në segmenti rrugor prej gati 6 km, nga autostrada e deri në përfundim të fshatit, vjen re gropat si dhe mungesa e ndriçimit. A i hodhi ati 100 milion, ka ben 900 metra rrugë, deputeti. Qeveria, herë para kote rrugë nuk ben. Ku ben para? Dhe që kush ma bisi këtë tu? Këta i bashkisë nuk baka, deputeti nuk baka, qeveria nuk baka. Kush ma bisi? Kush të marri para më shumë? Fshatari po karaj ngelisisht që gjithmonë. Një tjetër problematik që banorët e fshatit Roms kanë ka të bëjë edhe me ujin e pishëm. Ata thonë që në rubinetat e tyre vjen uji i kuq. Tuba kryesore, do me të asea, vjen uji i kuq, i tërë. Sa kaq banorët e Romsit thonë se edhe për të marrë shërbimin shëndetësor, duhet i drejtohen qëndrës shëndetësore në fshatin Cakran, që për ta është kosto, si në kohë, ashtu edhe në para. 300 shtëpi. Ishte edhe eshtë prapë. Mungojnë shëndetësia, mungojnë rruga, mungojnë ujët. Këto janë kryesoret për fshatin. Të shikojnë brezi tjetër, pa brezi i miku.